do dëshiroja që zgjedhjet lokale të jenë preludit i mundësisë të elektoratit gri që të filloj të tentoj të provoj me kandidatura të reja. Po pra, doja dalin... Ka alternativa... Do të thua... Mbarojmë, okay. Sekondo, Erla, një sekondë, sa ty do dalë. Qovë dhe për inat të surrateve të vjetër, shqiptarët duhet kuptojnë që 20 vjet nuk hahet grosh për ditë me të njëtat figura politike. Të cilë sepse këto figura të reja, në mënyrë të pa drejt dhe të pa ndershme, përballen me makinerinë e Baltës. Dhe makineria e Baltës vjen nga ata të cilët në qovë se kritikon Berishën, thonë jem e Ramën, jem shqitur të Ramën. Në qovë se kritikon Ramën, thonë jem e Berishën. Nuk të lën mundësin që ti t'jesh një alternativ kundër establishmentit vjetër. E keni parë se si përballen Arlind Qorin me çfarë akuzash, se si përballet Endri Shabani me çfarë akuzash, Laila Përnaska me çfarë akuzash, është e pa drejt. Çfarë sa do të dobët jenë këta, këta s'kanë qenë as ministra, as deputet, as kryeministra, as president, po si mundet elektorat... Okay, janë pa konsumuar, thua, dhe nuk kanë. Fal, një sekundë, Erla. Pa. Si mundet elektorati i Lirë Metës të merret me karakterin Arlind Qorin? Po çka i ka bërë Shqipërisë Arlind Qorin? Si mund të kenë moral mbështetësit e Lirë Metës, të merren me origjinën e Arlind Qorit apo Endri Shabani? Jo po janë soroista, jo po luajnë lojën e këtij, jo po lojnë atij, pse mos ç'është kjo histori, duhet të jesh o me njërin o me tjetrin.